Presidenti i Ukrainës Zelenski ka kritikuar ashpër kancelarin gjerman Olaf Scholz për refuzimin për t'i dhënë Kievit raketat Taurus të prodhimit gjerman, sipas Zelenskit. Ngurrimi bazohet në dëshirën e Scholz për të mbajtur armët për mbrojtjen e vet Berlinit kundër një kërcënimi nga Rusia. Me sa kuptoj unë, kancelari beson se, duke qenë se ai është përfaqësuesi një shteti jo bërthamor, kjo është arma e vetme që ka Gjermania, është më e fuqishmja, ka thënë Zelenski për raketat Taurus në një intervist me Politikon. Ai ndau mesazhe me mua duke thënë se nuk mund ta lë vendin e tij pa një armë kaq të fuqishme, ka shtuar Zelenski, qeveria gjermane megjithatë i paraqet publikut logjik krejt tjetër për mos dërgimin e raketave. Scholz ka refuzuar të dërgoj raketa Taurus në Ukrainë duke thënë në deklaratat publike se një veprim i tillë mund të çojë në një përshkallëzim të luftës dhe madje mund ta tërheqë Gjermaninë në konflikt të drejtpërdrejtë me Rusinë.